Se ju vura re që thatë për është dështim i policisë. Për çfarë është dështim i policisë? Dhe çfarë mund të bënte policia, pra kë duhet të ndalonte në momentin që dy vëllezrit e tjerë të familjeve përkatëse, pra njëri djal nga njëra familje dhe tjetri djal nga familja tjetër, në datën 29 mars, për shkak të një konflikti banal, shkuan deri në vrasje. Pra çfarë mund bënte policia për të parandaluar këtë tjetrën? Së pari, personat të cilët u ekzekutuan për shkak të konfliktit, njëri me thikë dhe tjetri me armë, ishin personat të cilët kishin në precedent, pavarësisht nga konflikti që erdhi për motive banale. Atëherë, në këtë rast që kemi një vrasje, dhe kjo vrasje patjetër mund të çonte në hakmarrje, personi për cilin po flasim për momentin nuk ka dhënë apo themi për veprim për person me precedent, por është një person problematik, të paktën të thëna nga media deri tani. Pra një person problematik i njohur në atë zonë për problemet që do të që krijonte. Atëherë, këta persona, të cilët në një konflikt që ende nuk ishte thar gjaku, që ka ndodhur para 2 muajsh, dy familje të cilët patjetër mund të shkonin dhe mund të kishin probleme për sa i përket hakmarrjes, atëherë mund të kishte një kontroll policor, një mbajtje mbi qytet të dy krave të familjes të cilët mund të prodhonin dhe mund të çonin një konflikt që përfundoi edhe fatkeqësisht me të që ne e shohim tani nëpërmjet transmetimit tuaj për këtë vrasje. Dhe mbi këtë do të thotë informacion rreth personit, aktivitetit, lëvizjeve, mundësisë që mund të prodhonte një ngjarje të tillë, dhe nëse themi që kjo ngjarje u evidentua, mos harrojmë nuk erdhi si një lloj pune operative, por erdhi nga kamerat, pra mos ishin kamerat. Nuk do të kishim gjetur autorin të thua. Në momentin e parë. Shiko. Po sepse ishte shumë e qartë, nëse personi ishte i maskuar, mund të kishim dyshime, mund të fillonte punë operative, por nuk do të kishim një person i cili tashmë shpall në kërkim, dhe është vënë 10.000 euro për të dhënë informacion. Sekondove. Shikoni, në momentin që ne kemi si informacion përveç autorit, fotot, pamjet edhe gjithçka tjetër. Fakti që ka goditur djalin e shtëpisë dhe jo babain kur të dy ishin në kafe, tregon një plan fiks që ai kishte se cilin person do të ekzekutonte apo diçka tjetër. Kjo është qetësia dhe plani i mirë përgatitur që ai ka pasur. Ai ka dashur të vras, siç i vrau vllain, duhet vriste vllain e tij. Nuk vrau babain, pra vllain. Pra ishte i përcaktuar edhe objektivi i tij. Nëse ishte thjesht hakmarrje, po e quajmë që duhet merresh me gjithë fisin, ai mund të ketë vrarë dhe babain, sepse ishte nuk e ndante pra e ka pasur të qartë në mendjen e tij se këtë do të ekzekutonte, po më thua. Pra ka qenë para përgatitur dhe ka qenë i qartë për veprimet që ka pasur. Pra, nëse do ishte me babain ose pa babain, objektivi ishte të vriste vllajin. Dhe kjo është shumë e qartë, pra aq kohë sa njëri që realizon një krim, nuk i kushtonte gjë, po e quajmë në situatën të cilën ai ka qenë në aksion e sipër të vriste edhe personin tjetër, duke lënë një dëshmitar mangut, po e quajmë edhe sigurt ishte dëshmitar. Pra ka qenë shumë e qartë që ai ka dashur të merrte akt tek vllai. Nëse duhet ta bënte këtë për motive jo thjesht hakmarrje, po për të eliminuar qoftë një dëshmitar okular i cili e pa, dhe është ai që në pavarësisht nga momenti i traumës dhe situatës tepër të rënduar, ai do flas patjetër dhe është shumë e qartë që ai është dëshmitari që e ka parë personin që ka ekzekutuar fëmijën e tij në sytë e tij. Pra mund të vriste, po e quajmë qoftë për hakmarrje, po mund ta vriste edhe për të eliminuar një dëshmitar të mundshëm i cili ishte vetëm disa centimetra ngjitur me të tjerët. Për zotrim të cilin ju flisni duhet të jetë shumë e rëndë kur mendon që brenda 2 muajve ka humbur të dy djemtë e tij për çështje realisht banale e para dhe kjo tjetra për hakmarrje. Aq më shumë kur këtë tjetrën e ditës së djeshme e pa vetë nga pak centimetra larg, siç thatë ju. Çfarë ndryshon ose më thuaj se do të thojë diçka, një koment. Jo, do të thoja që ky është një zinxhir vrasësh që do të prodhoj vrasje. Prandaj që do të sjellë hakmarrje thoni. Ishin ato që unë që po hakmarrje, pra sepse nuk ka gjë më të rëndë ti vrasish babait fëmin në sytë të tij, në kafe. Dhe kjo duhet të ishte ndaluar që nga vrasja e parë. Pra që nga vrasja e parë duhet gjendesh mënyra, mërësia, jo vetëm thjesht për të zbutur gjakët, për të vajtur, jo themi që po duhet ishte policia e shtetit e cila duhet merret me sigurimin, qoftë familjarëve të tjerë, si të një krah ashtu edhe në krahun tjetër. Sepse siguria e familjarëve dhe siguria është një nga detyrat primare të policisë, pra parandalimi, ruajtja e sigurisë, ruajtja e jetës, ruajtja e pronës, pra këta janë detyrat funksionale të policisë së shtetit. A duhen tepër, nëse themi pastaj që në këtë qytet po prodhohen vrasje,
dhe vrasjet po vinë përsëri në Kavaj, kemi shumë vrasje. Çfarë po ndodh në këtë qytet? Vrasje dhe armët janë ato që ne po themi ekzekutohen me armë. Jo vetëm armët e ftohta, por edhe armët e zjarrit që janë pistoletë. Nuk është gjëra e parë, është gjëra e vogël. A duhet një qytetar i thjesht apo dikush i cili gëzon informacion që ta japte informacion në polici, edhe pse vendosen këto lloj, po themi, çmimesh 10.000 euro e të tjerë me radhë për këdo që jep informacion. A shumica e personave që dhe mund të kenë informacion, a mos ndoshta ndruhen kjo qoftë për çështje sekreti se sa do të mbahet apo jo, i fshet emri i tyre, qoftë për çështje sigurie, qoftë nga frika se mund ta kmerren edhe ndaj tyre, pra janë disa skenare. Sa shpesh ndihmojnë qytetarët e thjeshtë në informacionin që japin? Në qoftë se jeta e dikujt vlen 10.000 euro, nuk besoj se do ta bëjë. Është më mirë të japësh një informacion, qoftë në kushtet e anonimet, duke qenë anonim, se sa të mendosh që do marrësh një shpërblim të 10.000 euro, sepse personi do marrë 10.000 euro, nuk besoj se do jepen në kesh apo në dzez, apo jo. Do të jepen në sistem bankar, se janë para të shtetit. Dhe kjo do të thotë, do të identifikoj personin i cili është paguar për informator.